Të dashur miq, në udhëtimin tonë në këtë sallë, kipërket viteve 70, 71, 72, unë kam ardhur pranë një pikturi, pranë një pikturi e cila është një pejsazh. Është një në një kënd në këtë sallë, ky pejsazh nga Pogradeci, i pikturuar nga një piktor që ishte në fillesat e saj të kësaj periudhe, të 72-shit, por sa kishte mbaruar studimet, kishte emëruar në liceun artistik për grafik, kishte treguar që kishte potenciale të mëdha në grafikën shqiptare, premtonte shumë në grafikën shqiptare. Dhe ky është Skënder Laku, nga Pogradeci. Së bashku me të, kanë qenë një grup të rishtë të talentuar, që solën disa risi në këto kohë, e pasuruan element, jo vetëm pikturën, por edhe grafikën, si që ishte rasi Musa Qarrit, si ishte rasi dhe artistëve tjerë, Arben Basha, Ismail Ulani dhe të tjerë që ishe më të vjetra, sigurisht, që edhe në gjinin e pejsazhit, dhe jo pa qëllim e zgjodha pikërisht këtë pejsazh të Skënder Lakus, edhe për një fakt emocional, që ka qenë pedagogu im i grafikës në liceun artistik, për cilën unë kam konsiderat të jashtëzakonshme, për atë mënyrë komunikimit, për atë mënyrë shumë shoqërore dhe shumë profesionale dhe pedagogike që ai, por sa kishte mbaruar një student, sigurisht tregonte që jo që posedonte vetëm një talent që e veçoi atë nga brezi i tij, por ishte edhe njëri i përkryer në marrëdhëniet që krijonte marrëdhëniet përkryera me studentët me nxënësit e tij. Pikërisht Skënder Laku është një artist i cili vërtet dha në pikturën shqiptare. Dhe është i vetmi artist që për arsye shëndetësore largohet nga Tirana dhe shkthehet në vendlindjen e tij në Pogradec, ku vazhdon dhe sot e kësaj dite me një intensitet maksimal të krijojë pejsazhe të ndjera nga Pogradeci. Pikërisht ky pejsazh në atë kohë, në vitin 72 kur krijohet, ishte një moment shumë interesant, një këngë shumë interesant i Pogradecit, një mënyrë e re e perceptimit të natyrës. Nuk ishte më ai pejsazhi naturalist, i pejsazhi me kënde të para dhe të stërpara, por e gjeti një pikë takimi frymësues dhe ndjesor me pamjen e qytetit të tij, pikërisht nga një kënd. Nga një kënd ku evidentohet edhe karakteristikat, pra evidentohet një karakteristikë e qytetit Pogradecit, por nga ana tjetër edhe liqeni, që është sigurisht një nga perlat e këtij qyteti, ndërkohë edhe pejsazhi mbrapa, pra edhe pamja mbrapa me malet, dhe atë qiellin me re, pra janë disa element që e bashk harmonizojnë elementet përbërës të këtij pejsazhi, që duhet thënë që vlerën e tyre e kanë pikërisht në trajtimin e planit të parë të këtyre të shtëpive vila që janë karakteristike në Pogradec, për të dhënë ato karakteristika unike të veçanta të shtëpisë së Pogradecit. Sigurisht këtu kemi edhe një element të kohës, janë labidaret, por ajo që dallon është që nuk ka një frym tjetër, i solli një frym tjetër, një atmosferë tjetër pejsazhe. Jë mësuar të shihnin pejsazhe me pemë të lulëzuara, me shtëpia, fshati, me punë, me kështu. Ky sjell një element tjetër,
të një qyteti interesant, të qyteti Vendlindjes. Një trajtim piktorik, tjetër. Nuk kemi këtu qatit e kuqe, por i shef qatit si të futura në vitrasinet, ato grit e mureve, e pemët si mënyrë si e trajtojnë, si i ka trajtuar, ashtu si kundër edhe këto elementet e figurave, pra trajtesat, pra kemi një stil tjetër, kemi një pamje tjetër, kemi një sugjerim tjetër, kemi emocion tjetër, kemi frymëzim tjetër. Dhe ne, ky peizazh na befason pikërisht me këndin e shikimit. Pra, se si është ky plan i parë, kështu sigurisht është plan i gjerë, por sigurisht që ka element të cilët na janë shumë modern, sepse mënyra se si trajtohen, pra siç e thash, planin e parë, por këtu futet disa element dekorativ, jo vetëm të murit, por edhe të këtyre kangjellëve, të shtëpije qatijeve, se si vinë me njëra tjetën, duke e trajtuar edhe me gri qatijen. Pra, largohet nga tonaliteti lokal i ngjyrës të objektit, për të kaluar në një perceptim artistik i domosdoshëm për kohën, për atë naturalizëm që kishte patur deri në atë kohë në shumicën e rasteve peizazhi shqiptar. Pra, nga kjo pikpamje unë është këtë peizazh do ta veçoje pikërisht për atë ndjesi të gjetjes të kompozimit, të pikpamjes, pra, domethënë nga pika që e ka parë ai, pastaj trajtesën piktorike, pra gjetjen e tonalitetit piktorik, mënyrës se si ai e ka ndërtuar elementet e shtëpijave me gjithë këto elementet, qoftë edhe me këtë lapidare, se si rrinë mes këtyre shtëpijave, që është shumë natyrale, por ajo që të bën përshtypje edhe se si silueti shkrihet me liqenin, për të kaluar pasaj tek një plan tjetër, e cila sigurisht është edhe ajo një plan i largët, por që balancohet, nuk shkon larg si një perspektivë ajrore, por bësh element solid i trajtimit dy formave, ku duke futur ndërtimin e kësaj elementi që për të mbajtur varkat, sigurisht thynë dy elementet, pra dy bazat e lartë dhe poshtë të peizazhit, duke na dhënë një peizazh unik të ekuilibruar nga pikpamja e elementëve, por ajo që mund vazhdoj të këmbgulë dhe dua ta citoj dhe ta evidentoj pikërisht të vlerë është pikërisht trajtesa shumë e pasur e çdo elementi të shtëpive. Këtu i ka trajtuar shtëpinë e parë ka trajtuar me këto pemët këtu, por me kafe dhe me këto elementit e dekorativ, pra i ka trajtuar në hollësi, por me një ngjyrë shumë të rafinuar. Pra, edhe këto tjetra këtu që vjen pasaj me këto okrat, pasaj me kangjellat, me murin këtu, me pemën këtu, por mënyra se si e ka pikturuar, se si ka futur këto dritaret, jeshile, derën e kafe, për të kaluar pasaj kjo shtëpi kështu prapë më e madhe, që është me dy kate, që është një shtëpi sigurisht solide, që ze një peshë në këtë pasaj mënyra se si ka vendosur edhe këto figura këtu dhe se si ka pikturuar këto tjerë, se si për të evidentuar pikërisht këtë ka shuar në gri këtë një shtëpi tjetër dhe pasaj ka evidentuar dhe ka lartësuar një pemë. Pra, është një mënyrë shumë fine, shumë elegante që piktori Laco e sjell peizazhin në ato vite të rinisë së tij, e sjell peizazhin e progresit me pamje tjetër, me këndvështrim tjetër, shumë më sugjesionues, shumë më emocionues, se shumë peizazhe kemi parë nga progresi, edhe të bukura nga pikpamja e, por jo kaq me intensitet emocional. Pra,
ka një pikturë e cila ka bërë një peisazh lako që ka nxjerr, ka evidentuar jo vetëm karakterin e tij të ngjyrës të fortë, të ngjyrës të analitike, të ngjyrës të grafikës. Pra, grafike është një edhe peisazhi tërësisht është një peisazh të tonit grafik, pra të ndarjes grafike të ngjyrës dhe të mbajtura me shumë pak ngjyrë. Ka një problem piktura kur është një pikturë e cila ka intensitet ngjyre. Kjo nuk i vjen nga se ne përdorim shumë ngjyra, por sepse artisti dita ta godas fort emocionalisht atë subjektin e vet, momentin e vet. Qoftë në peisazh, qoftë në kompozim, qoftë në portret, qoftë në gjini tjerë, qoftë në abstraksion. Nuk është të thëmë që piktura duhet ketë ngjyra të shumta. Kur nuk është piktura e bukur ajo që ose ka shanse të jetë e bukur se ka shumë ngjyra. E bukur është ajo që godet fort me pak gjë. Piktura është ekuilibër. Piktura është gjetje, piktura është mendim, piktura është filozofi, piktura është një gjë që të ngacmon pikërisht për ato që mbart fort. Nuk mundesh ti të kesh peisazhin, po flasim për një pikturë të realiste të peisazhit, të kopjosh, të kesh pjesë natyrës si sjellësh, atë e bëjnë element tjerë, ka teknika tjera, është fotografia. Sot, aq më shumë sot, aq më shumë edhe në atë kohë, kur piktura shqiptare tentonte të largohej, sepse ishin nga ajo metodik ose nga ajo formë tradicionale. Këta artistë tentuan pikërisht të sjellin këtë gjë, të sjellin edhe në peisazh, në gjininë më të vogël, në aspektin e krahasimit të gjinive. E si puna e poezisë. Pra, edhe këta artistë duhet të largoheshin ose të barazlargonin vlerët e tyre nga pjesa e traditës. Se nuk është e thënë që një formë artistike, sa do e përkryer, sa do e fort, sa do vlerë të ketë, të vazhdoj të dominoj për një kohë gjatë. Se përsërit vetëm, do kaluaj në dekadencë. Ashtu si u kaluar. Në qoftë se mbi këtë formë, mbi këtë traditë nuk vjen një kërkesë, një formë, një kërkim i ri. Që dhe kjo pasaj të krijojë traditën dhe pasaj të largohet për të ardhur për t'i lënë vendin një tjetër. Dhe artisti mbi artistin të ngrihen mbi shpallot e njëri tjetrit në vlerat e tyre. Pikërisht këtë gjë bën edhe Brezi i Skënderlakut. Erdhën plot pasion, u futën në artin pa morë si student të talentuar, si student me pasione dhe frymëzime të mëdha, me dijesi të mëdha, dhe që do t'hipnin patjetër frymëzimet dhe do nxjerrin produktet e tyre. Dhe ky produkt duket këtu. Peisazhi i thjeshtë, i mbajtur me më shumë në gri dhe pak në okra në të kafeshta. Dhe kjo të gri të thella pasaj dhe apsi, këto ret, liheni, që shtrihet me ngjyra e veta, që balancon dhe lidh dy momentet. Pra, kjo është ajo që u kërkua, kjo është ajo që tentuan këta artistë të ri, kjo është ajo që dhan këta artistë të ri, dhe vërtet, Laku në atë kohë, ishte një artist i cili vërtet premtonte shumë, vërtet kërkoi shumë, edhe në grafikë. Sollën disa
mjet të tjera. Ky Mosaqari edhe disa artistë. Jo vetëm tentuan një modernitet, një formë moderne. Qoftë edhe Max Velo që ishte shumë më përpara ty. Ose edhe Pandimele, ose edhe Lumturi Dhrami. Blaž Prifti. Anton Kuqjali më përpara dhe shumë Kaceli, këta grafist ose Naxhi Bakalli. Dhe shumë të tjerë që nëse nuk është momenti, por vetvetiu në këto bashkëvizitime me ju na lindë edhe ideja e ngritjes të atyre vlerave dhe të kujtimit të atyre vlerave që ja krijuar në artin pamor në forma të ndryshme. Pikërisht për të thënë këtë gjë që këta ishin ata të cilët tentuan me forcë të futen me artin e tyre të krijojnë hapësirat mundësisht të ishin në ato subjektet të tyre, qoftë edhe në këto gjinitë e vogla të pejzazhit, siç është pejzazhi, kur flasësh e vogël jo për nga forca, por si karakterizim klasik i veprës, këto tentuan edhe me këto pejzazhe dhe me grafikat të krijonin një frym tjetër, një drejtim të hapnin hapësirat e tyre. Këto, do më thënë, kur themi këta ose këto, ishin pikërisht ato lëvizit në këto vite që i mundësuan artin shqiptar të krijoj një mundësi tjetër, një afrim tjetër me një formë e cila do ta çonte artin shqiptar drejt një zhvillimi. U tentua, kemi folur këtu në këtë sallë, dhe i kemi raste të plot. Me Edison Gjergon, me Edi Hilën, me Wilson Kilicën, me shumë të tjerë, Isus Sulovarin. Pikërisht këtë gjë u tentua. Të bëhet kjo gjë. Ndryshimi i madh. Ndryshimi i mirëpritur. Jo vetëm nga qartjet artistike. U prit nga gjithë masa. Dhe pikërisht kjo është produkt, edhe ky pejzazh i vogël, është produkt i kësaj gjëje, i kësaj kërkese, i kësaj nevoje për një gjë tjetër, për një ushqim tjetër. Sepse edhe publiku lodhët në një formë të parë, lodhët në një formë të afrimit të një gjëje. Jeta ka dinamik, jeta nuk është thallë që ekspozitave. Në jetë nuk ballafaqohesh vetëm me një pikturë të varur në mur, në një sallë muzeu ose galerie. Jeta zihen, jeta ecën. Jeta ka epokat e veta, artistët kanë epokat e veta. Dhe pikërisht këta njerëz, këta artistë krijonin, donin të krijonin, të tentonin të bënin epokën e tyre. Atë epokë sa do e vogël, modeste, por ishte e tyre. Se ndryshe nuk ka sësi të zhvillohesh, nuk ka sësi të pasurosh elementet tue. Dhe nuk ishe sësi së ndel lako, duke mos bërë një pejzazh si ky, por të vazhdon dhe të bënde pejzazhet e vëngjëshmios. Ato ishe në epokë, e mbyllu. Që në 57-ën, kur Mio u nda nga jeta, e mbylli procesin, dhe të mbetet i tillë në vlerën e vetë, në potencialet e veta, dhe nuk ka nevojë që të ndiqet. Ka nevojë që arti i tij të çohet më përpara. Që njerëz si Skënder Lako, artist si Skënder Lako, të kryonin konceptin e tyre.
Pra ishte nga lagu ishte nga Pogradeci, mangjushmia nga Korça. Ka mangjushmia ka pikturuar në Korçë, në Korçë në Pogradec. Se ndër lagu nuk kishte pse të bënte Pogradecin e mangjushmias. Do bënte Pogradecin e tij. Sepse ai është në raportin e vet me natyrën. Ka kujtimet e tij, është rritur atje. Ka një rezonancë me liqenin, me ato shtëpijet karakteristike, me ato ndërtimet karakteristike. Dhe nuk mundet të sjell emocionet e dikujt tjetër. Artisti bën emocionet e vetë, ka kujtimet e vetë, ka vëzhgimet e vetë. Pikrisht, kjo e bëri brezin e lakos, edhe lakon vetë. Të shkoj në një kënd tjetër, që mbase në atë shikim të parë, duket sikur është ka një frymë pesimiste. Jo, është kujtimi që vjen në përmjet shpirtit krijues së lakos, për të dhënë një peisazh të Pogradecit, si mbas perceptimit të ti, si mbas përfiturimit të ti që ka për imazhin, që ka vënë përpara për ta pikturuar. Dhe ky Lako, ky piktor, ky grafist i mrekullueshëm, po krijon në Pogradec, sigurisht me stilin e tij, me formën e tij, duke bashkëbizetuar me publikun, duke i dhënë mundësi të ndajë me publikun atë ndjesi, atë frymëzim që ka një jetë të tërë që po e jep në kontakt me qytetarët e vet, me ata të cilët ai ka ndarë kujtimet, jetën, edukimin, pra shoqërinë, gjithçka që ka bërë. E ka bërë për Pogradecin. Dhe për ta mbyllur, sigurisht unë si një nxënës i tij liceut artistik, i uroj punë të mbarë, i uroj një komunikim sa më të suksesshëm me publikun, sepse ai meriton. Sepse ai është një talent, është një njerëz që krijoi, bëri më të mirën, vazhdon të bëjë më të mirën, sepse kjo janë artistët. Bëjnë të mirë, bëjnë më të mundshmën, më të mirë, dhe dalë ka dalë, arti tyre vjen nëpër galeri dhe muze, zënë vënde nderi, dhe pikërisht, ky peisazh mbetet këtu si simbolik e vlerës së Skënder Lakos. Kjo ishte për sot në rubrikën Art History. Unë ju lë në shoqërinë e rubrikave të tjera, mos u largoni.